Val, a është ai që i vdekur kurse ne e ngjallëm dhe i dham dritë, me të cilën ecën mes njerëzve, si ai që ka mbetur në errësirë, i humbur, dhe nuk mund të shpëtojë nga ajo? Ja, kështu, si këtij në errësirë, ju duket mirë mohuesve ajo që veprojnë, dhe ashtu, sikurse në Mekë, në çdo qytet kemi bërë kriminalët e tij pari, në mënyrë që të bëjnë dredhi në të, por nuk mashtrojnë tjetër pos veten e tyre dhe prapse nuk kuptojnë. E kur u vjen atyre ndonjë argument i prerë për Muhamedin, ata thonë: kurse si nuk e besojmë atë dërgesën e Muhamedit, derisa të mos na jepet edhe neve ngjashëm me atë që ju pa dhënë të dërguarve të Allahut. Më së miri Allahu e di ku ta vër dërgesën, risalen, e vet ata që bën krim do t'i godas poshtrimi dhe dënimi i fortë te Allahu për shkak se vazhdimisht bënin hile. 6. 122, 124. Dhe nga ajo që krijoi ai prej të lashtave dhe prej kafshëve shtëpiake, ata, idhujtarët, ndan një pjesë për Allahun dhe thanë: kjo është për Allahun, si mendonin ata, e kjo është e idhujve tanë. Ajo që ishte për idhujt nuk shkon te Allahu, e ajo që është për Allahun shkon te idhujt e tyre. Sa gjykimi shëmtuar është ai që gjykojnë, pjesën e idhujve e plotësonin nga ajo e Allahut në rast nevoje, e të Allahut jo, kështu shumicës së idhujtarëve, idhujt u ahieshuan atyre mbytjen e fëmijëve të vet për t'i shkatëruar me mashtrime dhe për t'u ngatëruar fenë që e kishin pasur të Ismailit. Po sikur të donte Allahu, ata nuk do ta bënin atë, andaj hiqu tyre dhe asaj që shpifin. 6. 136, 137. E ata që i shoqëruan Zotit do të thoshin: sikur të donte Allahu nuk do t'i bënim shok, nuk do të ishim idhujtar, as ne, as prindërit tanë, e as nuk do të ndalonim asnjë sen. Kështu patën gënjur edhe ata që ishin para tyre derisa, për shkak të mëkatit, përjetuan dënimin ton të ashpër. Thuaj, a mos keni ndonjë fakt e të na e prezentoni atë neve? Ju i mbështeteni vetëm hamendjes, në të vërtet, vetëm gënjeni, thuaj. Allahu ka argumentin më të plotë dhe sikur të donte ai do t'ju vinte në rrugë të drejtë të gjithëve. Thuaj, sillni dëshmitarët, të cilët dëshmojnë se Allahu ndaloi, bëri haram ato që i ndalonin vetë. Nëse duan të dëshmojnë rrejshëm, ti mos dëshmo bashkë me ta dhe mos shko pas dëshirave të atyre që argumentet tona i bën të rreme dhe pas atyre që nuk besojnë jetën e që largohen prej Zotit të tyre, adhurojnë tjetër. 6. 148, 150. A mos janë duke pritur tjetër ata, pas këtyre fakteve, vetëm t'ju vinë engjëjt, t'ua marrin shpirtin, të vijë Zoti yt, urdhri për shkatërim, ose të vinë disa nga shenjat e Zotit tënd, në ditën kur vinë disa shenjat të Zotit tënd. Asnjë njeriu nuk i vlen besimi i tij nëse nuk ka besuar më parë ose nuk ka bërë në besimin e tij kurfar të mire. Thuaj, pritni, edhe ne jemi duke pritur. 6. 158. Sa fshatra, banor, kemi shkatëruar me fajin e tyre, e dënimi jon u erdhi atyre natën, ditën, kur ishin duke pushuar, duke fjetur, kur u erdhi atyre dënimi jon, s'kishin ç'të kërkonin tjetër, vetëm të thonë, vërtet, ne ishim zullumqar, të pranojnë gabimin. 7. 4, 5.
Kur punojnë ata, idhujtarët, diçka të shëmtuar, thonë, ne i gjetëm që kështu prindërit tanë, edhe Allahu na urdhëroi këtë, vizitën rreth Qabes la Kuriq. Thua ju, Allahu nuk urdhëron të shëmtuarën, a thoni për Allahun çka nuk dini? 7:28 Çdo popull që përgënjeshtroi pejgamberët ka afatin e vet, e kur të vijë afati tyre, ai nuk mund të shtyhet për asnjë moment, e as të përngutet më parë. 7:34 E ata që i konsideruan të re me faktet tona dhe me kryelartësi u larguan prej tyre, ata janë banues të zjarrit dhe në të janë përjet. Kush është më mizor se ai që trillon shpifje ndaj Allahut, apo i përgënjeshtron argumentet e tij? Ata e arrin pjesën e tyre që u është caktuar në shënime, deri kur t'u vinë atyre të dërguarit tanë, me laiket, t'ua marrin shpirtin e u thonë, ku janë ata që pos Zotit i lutshit? Ata thonë, kanë humbur prej nesh dhe ashtu dëshmojnë për vete se ishin mohues, kafir. Allahu ju thot, hyni në xhehenem me atë popull që ishte para jush nga xhinët dhe njerëzit, e që ishin si ju. Sa herë që një grup hyn në të, e mallkon atë të mëparshmin derisa kur të arrijnë në të gjithë, grupi i fundit i tyre thot për grupin e parë, Zoti ynë, këta, paria, na kanë humbur neve nga rruga e drejtë, pra shtoju dënimin me zjarr atyre. Allahu thot, për secilin grup është dënimi i shtuar, por ju nuk po dini. 7:36-38 Të parët e tyre, paria të mbramëve të tyre ju thot, ju nuk keni përparësi ndaj nesh, pse vetë keni bërë kufër, shijojeni pra dënimin për atë që e fituat. Nuk ka dyshim se ata që përgënjeshtruan argumentet tona dhe nga mendje madhësia u larguan prej tyre, atyre nuk u hapen dyert e qiellit dhe nuk do të hyjnë në xhenet deri të përbirojë deveja në përvrimën e gjilpërës. Ja, kështu i shpërblejmë kriminalët, për ata është përgatitur shtrat nga zjarri dhe mbuloj nga zjarri. E kështu pra i shpërblejmë zullumqtarët. 7:39-41 Ata që penguan nga rruga, imani e Allahut dhe që kërkuan shtrembërimin e saj dhe ata që ishin mohues të botës tjetër. 7:45 Banuesit e zjarrit i therasin dhe i lusin ata në xhenet duke ju thënë, na qitni diç nga ju apo nga ajo që u ka furnizuar Allahu, se mbaruam nga etja. Ata në xhenet thonë, Allahu i ka ndaluar që të dyja këto për jo besimtarët. Ata që fenë e tyre e morën tallje e lojë dhe të cilët i mashtroi jeta e dunjas. Sot, pra, ne i harrojmë ata sikurse e patën harruar takimin e kësaj dite të tyre dhe sikurse i refuzonin argumentet tona. 7:50-51 Ata nuk presin tjetër, por vetëm atë që do të vijë. E atë ditë kur të vijë dënimi i premtuar, ajo që e pritnin, ata të cilët më parë e kishin harruar thonë, vërtet të dërguarit e Zotit ton erdhën me fakte të vërteta, a kemi ndonjë ndërmjetës që të na shpëtoj, ose të kthehemi në dunja, e të veprojmë tjetër nga ajo që vepruam. Ata shkatëruan vetveten dhe u shkoi huq trillimi që e bënin. 7:53 Unë do t'i zbraps nga argumentet e mia ata të cilët pa pasur të drejtë bëjnë kryelartësi në tokë, të
të cilët edhe nëse shohin çdo argument nuk besojnë, dhe nëse shohin rrugën e shpëtimit nuk e marrin atë rrugë, e nëse e shohin rrugën e gabuar ata e marrin atë rrugë. Këtë verbërim të tyre, nga se ata i konsideruan të re me faktet tona dhe nga se i lanë pas dore ato, ata të cilët i mohuan argumentet tona dhe takimin në ditën e botës së ardhshme, ata asgjësuan veprat e tyre. A shpërblehen ata me thevab ose me dënim, po sipas asaj si kanë vepruar. 7. 146 147 Dhe lexoju atyre tregimin e atij që ja patëm dhënë diturit tona, ndërsa ai u zhvesh prej tyre dhe atëherë atë e shoqëroi shejtani dhe kështu ai u bë prej të humburve, e sikur të donim ne, do ta ngrenim lart me atë dituri. Por ai nuk ju largua tokës, dunjas, dhe shkoi pas epshit të vet. Shembulli i tij është si ai i qenit, të cilin nëse e përs ai e nxjerr gjuhën, po edhe nëse nuk e përs, ai sërish e nxjerr gjuhën. Ky është shembulli i atyre që i konsideruan të re me argumentet tona. Ti rrëfe tregimet umetit tënd në mënyrë që ata të mendojnë. Shembull i keq është populli që i përgënjeshtroi faktet tona dhe e dëmtoi vetveten. 7. 175 177 Ndërsa ata që i konsideruan të re me argumentet tona, ne do t'i shpijim në humbje në mënyrë graduale, ka nuk e kuptojnë ata, mirë po, atyre u jap afat, se kapja, dënimi, im është i fortë, a nuk menduan ata se ai, bashkëkohaniku i tyre, Muhamedi, nuk ka fare çmendurie, ai është vetëm qortues i hapët, a nuk vështruan ata me vëmendje pushtetin e madh në qiell e në tokë, dhe çka krijoi Allahu prej sendeve, e edhe në atë se ndoshta u është afruar afati i tyre i vdekjes. Atëherë, cilës bised pos kësaj, Kuranit do t'i besojnë, për atë që Allahu e la në humbje, s'do të ketë udhëzues, dhe ata do t'i lë të bredhin në vrazhdësinë e tyre. 7. 182 186 Këtë ndëshkim për ta, nga se kundërshtuan Allahun dhe të dërguarin e tij, e kush kundërshton Allahun dhe të dërguarin e tij, nuk ka dyshim se Allahu është ndëshkim fort, kështu e keni dënimin, pra shijone. E për mohuesit është edhe dënimi i zjarrit. 8, 13, 14 Krijesat, gjallësat, më të dëmshme te Allahu janë ata të shurdhëtit që nuk dëgjojnë të vërtetën, me mecët që nuk e thonë të drejtën, të cilët nuk logjikojnë. Allahu do t'i bënte të dëgjojnë ata, shurdh me mecët, po të dinte. Të pritej prej tyre se do të arrinin ndonjë të mirë, po edhe sikur t'i bënte të dëgjojnë, ata do të zbrapseshin dhe do të refuzonin. 8, 22, 23 E kur atyre u lexohen ajetet tona, Kurani, thonin, kemi dëgjuar këso fjalësh, dhe sikur të donim edhe ne do të thonim diçka të ngjashme me këtë, dhe se ky nuk është gjë tjetër po smit i lash, dhe përkujto, kur thanë, o Allah. Nëse është ky Kurani vërtet prej teje, lë shogur nga qielli kundër nesh, ose sillna ndonjë dënim të idhet, po Allahu nuk do t'i dënojë ata, derisa ti, Muhammed, je në mesin e tyre dhe Allahu nuk do t'i dënojë. Derisa ata kërkojnë falje, istighfar, çka kanë ata që të mos i dënojë Allahu, kur ata janë që pengojnë të tjerët nga xhamia e shenjtë, Qabia, e edhe pse nuk janë mbi këqyrës të saj.
kujdestar të saj janë vetëm ata që ruhen të devotshmit, por shumica e tyre nuk është që di. 8:31-34 Lutja e tyre pranë shtëpisë, Qabes, nuk ishte tjetër vetëm se britmë dhe duartrokitje, prandaj vuajeni dënimin për shkak se mohonit. Ata që nuk besuan, shpenzojnë pasurinë e tyre për të penguar nga rruga e Allahut. Ata do ta shpenzojnë atë dhe ajo do të bëhet dëshpërimi tyre, madje ata do të mposhten. E ata që mohuan do të përmblidhen vetëm në xhehenem, kjo mas që ta dalloj Allahu të keqin nga i miri dhe që të vë të këqin njërin mbi tjetrin, t'i bëj grumbull të gjithë e t'i hedh në xhehenem. E të tillët janë më të dëshpëruarit, thuaju atyre që nuk besuan, nëse heqin dorë nga rruga e tyre e gabuar dhe besojnë, do t'u falet e kaluara, po nëse vazhdojnë, ligji i Zotit i zbatuar ndaj të parëve është i ditur, edhe juve do t'ju zë. 8:35-38 Luftoni ata derisa të mos mbetet idhujtari, besimi i kotë, e i tërë adhurimi të bëhet vetëm për Allahun. Po nëse ata ndalen, i japin fund mosbesimit, Allahu është mbikëqyrës për atë që veprojnë, po nëse refuzojnë, ta dini se Allahu është mbrojtësi juaj. Sa mbikëqyrës e ndihmës i mirë është ai. 8:39-40 Krijesat më të dëmshme të Allahu janë ata që mohuan, nuk pritet që ata të besojnë. Këta janë ata prej të cilëve ti patë marrë premtimin, se nuk do t'i ndihmojnë idhujtarët, e të cilin ata nuk e ruajtën, por si çdo herë e thyen premtimin e tyre, po nëse i ndesh i zë ata në luftë, atëherë ti me ta, me shkatërimin e tyre, shpartallo ata që të marrin mësim, nëse ti e heton tradhtinë e një populli. Ndaj marrëveshjes, atëherë edhe ti u ahidh atyre marrëveshjen në mënyrë të njëjtë, sepse Allahu nuk i do ata që tradhtojnë, shehurazi, dhe ata që mohuan, mos të mendojnë kurse si se shpëtuan, se na ikën. Ata nuk mund ta bëjnë të paaft atë Zotin që i ndjej. 8:55-59 E ju përgatituni sa të keni mundësi force, mjete luftarake, e kuaj të caktuar për betejë kundër atyre që tradhtojnë, e me përgatitje, ta friksoni armikun e Allahut, armikun tuaj dhe të tjerët, të cilët ju nuk i dini se kush janë, e Allahu i di ata. Çkado që shpenzoni për rrugë të Allahut, ajo do t'ju kompensohet dhe nuk do t'ju bëhet pa drejt. Në qoftë se ata anojnë ka paqja, ano edhe ti ka ajo e mbështetu në Allahun. Ai është që dëgjon dhe di, po nëse duan të mashtrojnë me paqen, ty të mjafton Allahu. Ai është që të fuqizoi ty me ndihmën e vet dhe me besimtarët, dhe ai është që bashkoi zemrat e tyre. Edhe sikur ta shpenzoshe gjithë atë që është në tokë, nuk do të mund t'i bashkoje zemrat e tyre, por Allahu bëri bashkimin e tyre, pse ai është i gjithfuqishëm, i urtë. 8:60-63 Ata që e mohuan të vërtetën janë miq të njëri tjetrit. E nëse nuk e bëni atë, të ndihmoni e të kujdeseni për njëri tjetrin, bëhet trazir dhe rëmuj e madhe në tokë. 8:73 Thuaj,
shpenzuat ju me dëshira me dhunë, nuk u pranohet kurse si, vërtet ju ishit popull I padëgjueshëm, mos pranimin e dhënieve të tyre nuk e pengoi tjetër gjë vetëm pse ata mohuan Allahun dhe të dërguarin e tij. Dhe namazin e falin vetëm me përtaci, e lëmoshën nuk e japin ndryshe pos duke urrejtur, prandaj, mos të mahnit, mos e shih të mirë, pasuria e tyre e as fëmijët e tyre. Allahu do vetëm t'i dënoj me to në jetën e kësaj bote e t'u nxjerr shpirtrat duke qenë ashtu qafira. 9, 53, 55 Ata betohen në Allahun se vërtet janë si ju, por ata nuk janë me ju, ata janë popull që frikohet, sikur të gjenin ndonjë vend strehim, ndonjë shpellë a ndonjë vrim, ata do të shkonin aty me vrapim. Ka prej tyre që do të bëjnë vërejtje në ndarjen e lëmoshës, nëse u jepet nga ajo, ata mbesin të kënaqur, e nëse nuk u jepet, ata hidhërohen, e sikur të kënaqeshin me atë që ua dha Allahu dhe I dërguari I tij, e të thonin: Neve na mjafton Allahu, Allahu do të na furnizoj nga të mirat e tij. E edhe I dërguari I tij, dhe se vetëm te Allahu e mbështesim dëshiren, do të ishte shumë më mirë për ta. 9, 56, 59 Ata ju betohen, muslimanëve, në Allahun për t'ju bërë juve të kënaqur, se s'kan qëllime të këqija, e më e drejtë është që ata të bëjnë të kënaqur Allahun dhe të dërguarin e tij, me adhurim dhe vepra të sinqerta. Nëse vërtet janë besimtar, a nuk e ditën ata se kush kundërshton Allahun dhe të dërguarin e tij, atij është caktuar zjarri I xhehenemit, ku do të jenë përjet, e ky është ai poshtërimi I madh. 9, 62, 63 E sa u përket atyre që kanë sëmundje në zemrat e tyre, ajo, zbritja e kaptinës, ndytësisë së tyre ushton ndytësi dhe ata vdesin si jo besimtar. A nuk e shohin ata se për çdo vit sprovohen një herë apo dy herë? E përsëri nuk pendohen e as nuk marrin mësim, e kur zbret ndonjë kaptin për turpsinë e tyre, ata shikojnë njëri tjetrin, e thonë mes vete, a ju pa ndokush ju, e pastaj largohen. Allahu I prapsoi zemrat e tyre nga se ishin popull që nuk kuptonte. 9, 125, 127 Ata që nuk presin takimin ton, që janë të kënaqur me jetën e dunjas dhe kanë gjetur preje në të, dhe ata që janë indiferent ndaj argumenteve tona, vendi për të tillët është zjarri, për shkak të asaj që punuan. 10, 7, 8 Dhe thonin: Përse nuk I vjen atij, Muhammedit, ndonjë mrekulli nga Zoti I tij? Po ti thuaj, e fshehta është çështje vetëm e Allahut, ai sjell mrekulli. Prandaj, ju pritni se edhe unë së bashku me ju po pres. E kur ne u adhurojmë njerëzve mëshiren pasi ti ketë goditur e keqja, skamja, kur që ata u bëjnë hile argumenteve tona. Thuaj, Allahu është më I shpejti në ndëshkim. S'ka dyshim, përcjellësit tanë, me laiket, regjistrojnë atë që po thoni ju, ai, Allahu, ua bëri të mundshëm udhëtimin në tokë e në det, deri kur jeni në anije që lundrojnë me ta, me udhëtarët. Me anë të një ere të lehtë dhe janë të lumtur me të, me erën e lehtë, ja bëj një erë e fortë dhe nga të gjitha anët rrethohen nga valët dhe binden se janë të shkatëruar, e lusin Allahun pa far përzierje të idhujve, duke thënë: Nëse na shpëton nga kjo katastrofë, ne do të jemi gjithnjë falënderues.
10, 20, 22. E kur ai, Allahu, I shpëtoi ata, ja, ata veprojnë mbrapsht në tokë, pa arsye. O ju njerëz, krenetësia juaj është vetëm kundër vetes suaj, është përjetimi I jetës së kësaj bote, pastaj kthimi juaj është te ne, e ne ju shpërblejmë për veprimet tuaja. 10, 23. E ata që bën të këqija, dënimi I së keqes është aq sa është ajo, ata I mbulon poshtërimi. Ata nuk mund t'i mbroj kush nga Allahu, fytyrat e tyre, por si t'i kishte mbuluar ndonjë copë e errët e natës. Ata janë banues të përjetshëm të zjarrit, atë ditë I t'u bëjmë të gjithë, ndërkaq atyre që I kanë bërë shok Allahut u themi, rini në vendin tuaj, ju dhe idhujt tuaj. Ne ndajmë ata. E idhujt e tyre u thonë, ju nuk na adhuruat ne. Allahu na mjafton si dëshmues mes nesh e jush, kështu u thonë idhujt idhujtarëve. Ne nuk dim gjë për adhurimin tuaj ndaj nesh, ne nuk dëgjojmë, nuk shohim e nuk kuptojmë, aty, në atë vend, se cili njeri provohet me atë që e ka bërë më parë dhe kthehen te Allahu, sundimtari I tyre I vërtet dhe humb, shkon huq, prej tyre ajo që trillonin, se do t'u bëjnë shefat. 10, 27, 30. Pas të gjitha argumenteve, ata, jo besimtarët, thanë, Allahu ka fëmijë. Larg asaj është Allahu, ai s'ka nevojë, e ti është çka ka në qiell dhe çka ka në tokë. Ju nuk keni argumente për këtë, që ta thoni, a thoni për Allahun çka nuk dini, thuaj. Ata që trillojnë gënjeshtër për Allahun, nuk kanë për të shpëtuar, ata kanë një përjetim në dunja, pastaj kthimi I tyre është vetëm te ne, e ne do të bëjmë që ata ta shijojnë dënimin e dhëmshëm për shkak se nuk besonin. 10, 68, 70. Po, fjala vjen nëse je në dyshim për këtë që të zbritëm ty, për ngjarjet e pejgamberëve, atëherë pyeti ata që lexojnë librin para teje. Ty të erdhi nga Zoti yt e vërteta, pra, mos u bë prej atyre që dyshojnë, dhe mos u bë prej atyre që I përgënjeshtruan argumentet e Allahut, e të bëhesh nga të dështuarit, kundër atyre, për të cilët ka përfunduar caktimi I Zotit tënd. Ata nuk besojnë, edhe sikur t'u kishin paraqitur atyre çdo lloj argumenti, ata nuk besojnë derisa të shohin dënimin e rëndë. 10, 94, 97. E kush është më mizor se ai që trillon gënjeshtër për Allahun? Të tillët paraqiten para Zotit të tyre, e dëshmitarët thonë, këta ishin të cilët gënjyen ndaj Zotit të tyre, pra mallkimi I Allahut qoftë kundër mizorëve. Të cilët pengojnë nga rruga e Allahut dhe përpiqen atë ta shtrembërojnë, ata janë që nuk e besojnë botën tjetër, ata nuk ishin të paprekshëm në tokë, prej dënimit të Zotit, dhe ata nuk kishin mbrojtës pos Allahut. Atyre u shumë fishohet dënimi, sepse ata nuk ishin që mund të dëgjonin dhe as nuk shikonin, ata mashtruan vetveten dhe humben prej tyre ata, idhujt, që I patën trilluar, është e vërtet se ata në botën tjetër janë më të humburit. 11, 18, 22. Ne nuk u bëm pa drejt atyre, por ata vetvetes I bën pa drejt. E kur erdhi urdhri I Zotit tënd, atyre nuk u ndihmuan asgjë zotat e tyre, të cilëve u luteshin pos Allahut,
dhe nuk fituan tjetër pos shkatërim. Ja, kështu është ndëshkimi i Zotit tënd, kur dënon vendet që janë zullumqare. Vërtet, ndëshkimi i tij është i dhembshëm, e jashpër. Në këto rrëfime, me të vërtet ka një përvojë për atë që i frikësohet dënimit të botës tjetër. Ajo është ditë e tubimit të njerëzve dhe ajo është ditë dëshmuese. 11, 101, 103. Dhe mos anoni ka ata që bën zullum, e për atë shkak t'ju kap zjarri, sepse përveç Allahut nuk keni mbrojtës, e mbeteni të pandihmuar. 11, 113. E përse të mos ketë pasur nga breznit që ishin para jush, të zotët e mendjes e të nderit që t'i ndalonin çrregullimin e kaosin në tokë, përveç një pakice, të cilët i shpëtuam, nga se u frenuan nga të këqijat. E ata që ishin mizor u dhan pas kënaqësive si të shfrenuar, duke vazhduar të jenë mëkatar. 11, 116. E atyre që nuk besojnë thuaju, veproni sa të mundeni në atë të tuajën, edhe ne jemi duke vepruar, ju pritni, çdo të na gjej neve, edhe ne jemi duke pritur, se çdo t'ju gjej juve. 11, 121, 122. E nëse ti, Muhammed, çuditesh, përse të përgënjeshtrojnë, është edhe më e çuditshme thënia e tyre. A do të kemi krijim të ri pasi të jemi bërë dërë? Këta janë ata që mohuan Zotin e tyre, ata do të ndëshkohen me pranga në qafë. Pra, këta janë banues të zjarrit ku do të qëndrojnë përgjithmonë, e ata prej teje kërkojnë ngutjen e zbatimit të së keqes para të mirës, edhe pse para tyre pati aso dënimesh, por nuk kanë marrë mësim. S'ka dyshim se Zoti yt u fal njerëzve mëkatet e tyre, por s'ka dyshim se Zoti yt është edhe ndëshkues i rrept, ata, të cilët nuk besuan thonë. Pse të mos i ketë zbritur atij, Muhammedit, ndonjë argument, mrekulli praktike nga Zoti i tij? Ti je vetëm qortues. Çdo popull pati udhëzues, pejgamber. 13, 5, 7. E ata që e thyen besën e dhënë Allahut pasi u patën zotuar, e këpusin atë për të cilën Allahu ka urdhëruar të jetë e pakputur, bëjnë shkatërime në tokë, ata janë të mallkuar dhe ata kanë përfundim të keq. Allahu i ofron furnizim me bollëk atij që do dhe ja kufizon atij që do. Po ata, jo besimtarët, janë të gëzuar me jetën e kësaj bote. E jeta e kësaj bote ndaj botës tjetër nuk është tjetër vetëm se një përjetim i shkurtër, e ata që nuk besuan, idhujtarët Mekas, thonë, përse nuk ju shpall Muhammedit ndonjë mrekulli nga Zoti i tij? Thuaj, ju shpall Kurani, por ju u verbuat, Allahu e le të humbur atë që do, kurse atë që pendohet nga të këqijat e shpjen në rrugë të drejtë. 13, 25, 27. A është ai që përcjell secilin njeri se ç'vepron, sikur idhujt që nuk kuptojnë asgjë? E ata i përshkruajnë Allahut shok. Thuaj, përshkruani realitetin e tyre. A ju po e njoftoni atë për atë, shok, kinse ai nuk po dit ka se çka në tokë, apo vetëm po i emërtoni me fjalë, e ata as që ekzistojnë? Jo, por ata që nuk besuan u duket e mirë dredhja e tyre, ndaj janë larguar nga rruga e drejtë, dhe atë që Allahu e le të humbur, për të nuk ka udhëzues, ata kanë dënim në jetën e kësaj bote.
E s'ka dyshim se dënimi I botës tjetër është shumë më I rëndë. Ata nuk ka kush t'i mbrojë prej ndëshkimit të Allahut. 13, 33, 34 Ata që I japin përparësi jetës së kësaj bote ndaj botës tjetër, pengojnë nga rruga e Allahut dhe kërkojnë shtrembërimin e saj. Të tillët qartas janë në humbje. 14, 3 A nuk jeni të njoftuar me lajmin, ndodhin e atyre që ishin para jush, si populli I Nuhut, I Adit, I Themudit e edhe I atyre që erdhën pas tyre, që nuk di kush për ta pos Allahut. Atyre u patën ardhur të dërguarit e vet me argumente, ata I venin duart e tyre në shenjë talljeje, në gojet e veta dhe thonin: Ne e mohojmë atë me çka jeni të dërguar dhe ne dyshojmë shumë në atë që ju na thërrisni. Të dërguarit e tyre u thanë: A mos keni dyshim në Allahun, krijuesin e qiejve e të tokës? Ai ju thërret në besim për t'ju falur mëkatet dhe për t'ju vazhduar jetën deri në një afat të caktuar. Ata thanë: Ju nuk jeni tjetër pos njerëz siç jemi edhe ne. Ju dëshironi të na pengoni nga ajo që adhuronin prindërit tanë, pra na sillni ndonjë argument të qartë. Të dërguarit e tyre ju thanë: Ne nuk jemi tjetër vetëm se njerëz si edhe ju, por Allahu I jep dhurat kujt të dojë nga robët e vet. Ne nuk na takon t'ju sjellim ndonjë argument, vetëm me dëshirën e Allahut. Pra besimtarët le t'i mbështeten vetëm Allahut. 14, 9, 11 E përs të mos I mbështetemi Allahut derisa ai na udhëzoj në rrugën tonë të drejtë. Për Zotin, ne gjithsesi do të durojmë e do t'i përballojmë mundimet që na bëni, e vetëm Allahut le t'i mbështeten vazhdimisht ata që gjithnjë ju mbështeten. Ata që mohuan të dërguarit e vet thanë: Për Zotin, ne do t'ju dëbojmë nga vendi ynë, ose ju domosdo do të ktheheni në fen ton. E atyre të dërguarve, Zoti u shpalli: Ne gjithqysh do t'i shkatërrojmë zullumqarët, dhe pas tyre ne do t'ju vendosim në atë tokë. E këtë ndihmë për atë që I friksohet pranisësime dhe I friksohet dënimit tim, ata të dërguarit e kërkuan ndihmën, ndërsa çdo kryelart idhnak pësoi dështim, e pas tij kryelartit është xhehenemi, në të cilin I jepet uji I ndyrë, që rrjedh prej lëkurave të djegura. 14, 12, 16 Përpiqet ta përbi, po jo nuk mund ta gëlltis atë, atij I vjen vdekja nga të gjitha anët, sipas shenjave shkatëruese, po ai nuk vdes, e të shpëtoj prej vuajtjeve, atë e pret dënim shumë I rëndë. Shembulli I veprave të atyre që nuk besuan është si hiri, të cilin me buje shkapërderdh era në ndonjë ditë të stuhishme, e ata nuk mund të realizojnë asgjë nga veprat që kanë bërë, e ky është ai dështimi I madh. A nuk e ke kuptuar ti se Allahu krijoi qiejt dhe tokën me urtësi, e nëse ai do, juve ju zhduke sjell krijesë, popull të re, e kjo nuk është e vështirë, rënd, për Allahun, e të gjithë njerëzit sheshas I paraqiten Allahut. Ata të dobëtit, masa e nënshtruar, I thon Paris, udhëheqëse, ne ishim pasuesit tuaj, andaj a mund të na lehtësoni diç nga dënimi I Allahut? Ata, paria, thon: Sukur të na kishte udhëzuar Allahu, ne do t'ju udhëzonim juve. Për ne tash është njësoj, u pikëlluam thellë ose duruam, për ne nuk ka ikje, shpëtim. 14, 17, 21
e pasi të kryet çështja, të hyjnë ata të xhenetit dhe të xhehenemit në të xhehenemlinjve, djalli u mban ligjëratën e shëmtuar dhe u thot: vërtet, Allahu ju pat premtuar premtim të vërtet, e unë ju pata premtuar dhe që nuk e zbatova premtimin ndaj jush. Po unë nuk pata kur far pushtetin ndaj jush, që t'ju detyroj, përpos që ju thira në rrugë të gabuar, e ju mu përgjigjet, atëherë pra mos më qortoni mua, po qortojeni veten. Unë nuk mund t'ju shpëtoj juve, e as ju nuk mund të më shpëtoni mua. Unë mohoj shoqërimin tuaj që ma bëtë mua më parë, më adhuruat në vend të Zotit. S'ka dyshim, jo besimtarët kanë dënim të dhëmshëm. 14:22 Dhe shembulli i fjalës së keqe është si një pemë e keqe që është shkullur mbi tokë e që nuk ka të qëndruar. Allahu i forcon ata që besuan në fjalën e fortë, të mirë, në jetën e kësaj bote edhe në botën tjetër, ndërsa mizorët Allahu i bën të humbur. Allahu punon çka të doj, a nuk i vërejte ata që dhuntin e Allahut e ndëruan me mosbesim dhe popullin e vet e sollën në vendin e shkatërimit, e sollën në xhehenem. Në të e shijojnë djegjen, e sa vend i keq është ai. 14, 26, 29